ishin kthyer në terrorin e banorëve të zonës, çmontohet banda e skifterëve shqiptar në Itali. Një bandë skifterësh shqiptar është çmontuar nga karabinierët në Itali teksa ishin kthyer në terrorin e banorëve të zonës së Ankonës me bastisjet në seri të shtëpive dhe 10.000 euro mall të vjedhur. Operacioni u krye në Osimo ku 3 të rinj u arrestuan të skeduar më parë për të njëjtat krime. Ndërhyrja erdhi pas ankesave të shtuara të banorëve dhe patrullat nisën gjurmimin prej 19 dhjetorit duke mbajtur në vëzhgim të dyshuarit në territorin e Val Musone dhe Valesina. Të 3 shqiptarët u kapën duke udhëtuar me një makinë me qera teksa kishin mbaruar punët e tyre me plaçkitjet në Castel Bellino, Kupra Montana dhe Chiaravale përpara se të ktheheshin vonë në mbrëmje në Castel Fitardo ku kishin qëndruar prej ditësh. Bashkë me batalionin e 4 Mestres, karabinierët i ndaluan të dyshuarit ndërsa hynin në vendstrehimin e tyre duke parandaluar aratisjen dhe duke ushtruar kontroll të plot. Brenda një çante dore ata gjetën afërsisht 100 sende me vlerë, 23 ora dore përfshir ato luksoze, çanta dore firmato, 600 euro në para të gatshme si dhe fener, mjete të ndryshme për vjedhje me thyerje. Hetimet e mëvonshme zbuluan se vjedhje të ngjashme apartamentesh ishin kryer në të njëjtat vende ku të dyshuarit sapo kishin vizituar dhe se një pjesë e mallrave të vjedhura të gjetura në posedim të personave të arrestuar ishin vërtet të lidhura me të njëjtat vjedhje me thyerje, pasi ato u njohon menjëherë nga pronarët e shtëpive të grabitura, të cilët nuk ishin në shtëpi në kohën e vizitës së dyshuar të ajdutëve. 3 të huajt fshehën gjithashtu 2 palë targa të klonuara në makinën e tyre të caktuara për makina të një modeli identik, të cilat kishin ndërmend i përdornin për të udhëtuar lirisht palën gjurmë në pranisë të tyre në sistemet e njohjes së targave, informon media italiane. Ata u arrestuan më pas në flagrancë dhe u mbajtën në paraburgim në pritje të një seance dëgjimore për vërtetim e cila do të zhvillohet në ditët në vijim. Grupi do të tetohet edhe për grabitje të kryera në zona të tjera të Italisë, nga ku dyshohet se janë marrë një pjesë e mallrave të sekuestruara me vlerë mijëra euro.